Çeviriye Şifriz, Ministria Mirçenë Sociale Renis, në bashkëpunim me Komitetin e Sanë Gjidjës, në përmjet një bashkëpunimit shkëllqyër dhe punës falodhur së bashku për 10 muaj, do të organizojnë eventin më të rëndësishëm për dialogun dhe paqen në botë. Në përmjet këti aktiviteti, me bindjen se në Shqipëri dhe në botë, arsyet e për konflikt janë gjithmonë të shumta dhe mund gjenerojnë në çdo moment konflikt, ndërgjegjet qytetare të dialogu janë vetëm arsye që mund t'japin një përgjigje të shpejtë dhe të gjatë. Qeveria e Shqipërisë, nëpërmjet Komitetit Ndërshtetror, me përfaqësues nga shumë dikastere qendrore, ka koordinuar dhe bashkërenduar punën për të bërë të mundur që në këtë ditë të jetë ditë promovimit vlerat filtrimit kombit shqiptar. Ministria e Rendit, Garda e Republikës, Policia e Shtetit kanë marrë gjitha masat e nevojshme për sigurinë dhe rendin në mënyrë që qyteti Tiranës të mirëpresë ashtu siç duhet 4000 të ftuara pjesëmarrës nga e mbarë bota. Ministria e Turizmit, Ministria e Arsimit, Ministria e Pushtetit Vendor, të zgjedhurit lokal kanë marrë masa të promovojnë vlerat më të mira të turizmit kulturor e fetar në Shqipëri.